Konkursi është i hapur për 5 fakultetet në Universitetin Evropës Lindore, Fakulteti Drejtësisë, i Biznesit dhe Ekonomisë, Fakulteti i Shkencave dhe Teknologjive Bashkohore, Fakulteti i Administratës Publike dhe Shkencave Politike, si dhe Fakulteti i Gjuhëve, Kulturave dhe Komunikimit. Kemi hapur konkurs për regjistrim në 16 programe studimore deri diplomike, në 26 programe të magistraturës apo të ciklit të dytë, dhe për regjistrim në 12 programe të ciklit të tretë apo në studimet e doktoraturës. Vazhdojmë me realizimin e misionit si një universitet unik sa i takon qasjes së gjuhëve të studimit. Edhe këtë vit, programet studimore ofrohen në gjuhën shqipe, ofrohen në gjuhën maqedonase dhe në rritje edhe programet në gjuhë angleze në të tre ciklit të studimit.